Sekretari i përgjithshëm i NATO-s Andres Fogh Rasmussen ka thënë se së paku disa mijëra trupa ruse ndodhen pranë kufirit lindor me Ukrainën. Agjencia Reuters citon sekretarin e përgjithshëm të NATO-s Rasmussen të ka thënë se ky është një hap për të ardhur keq. Ai ka thënë se Rusia duket se e mban të hapur opsionin për të ndërhyrë ushtarakisht në Ukrainë. NATO-ja ka thënë më herët se Rusia ka tërhequr rreth 2/3 e 40.000 trupave që kanë qenë të dislokuara në rajonin kufitar me Ukrainën. Rasmussen ka thënë gjithashtu se komuniteti ndërkombëtar duhet të përgjigjet në mënyrë më të fuqishme nëse Rusia ndërhyn më tutje. Ai ka bërë këto komente në Institutin Katham të Londrës.